u paraqit sot Krimet e Rënda, merret vendimi për gjyqin ndaj ish-ministrit Saimir Tahiri. Ditën e sotme po zhvillohet seanca tek gjykata e krimeve të rënda për ish-ministrin e brendshëm Saimir Tahirin. Vetë Tahiri sapo ka mbritur në ambientet e gjykatës, mëngjesin e sotëm i shoqëruar nga avokati i tij. Ndërkohë është mësuar se është hyrë për të tretën herë seanca gjyqësore ndaj Tahirit.